Mirë javë ban. Edhe mu ma kanë zi jetën. Ku jema heret? Edhe mu i kun të ma kajtë atë në të shëqërë zote. Jemi pajtu prapë. Anxhani, kajtë follow. Klonit, këtu nëllë, të budalejnë. Këtu nëllë, që mu. Mu, ju i zoti falimënesh, po këtina i klonit, bon ja. Pien jo me lezet. Pita shta pini cigare. Bënja një këtë follow këtu ne. Këtë të shtapi një cigare. Ku i lasht cigare të dhe një bukë. Ta mund si budale. Pritni një sekundë. Adi! Për zotin ke shumë të forta. Ti i ke lujt menç. Jo për zotin unë jam qështu qështë jam. Ka dhe tjetë që din kush dhe kush është klon. Ja, edhe Klevja din kush është kloni. Ugo! Unë i katilin ka... Shumë mirë ja bënë më stanin heq. Labushi me ka do ma kanë zjetën pa jo bukur gjo keq. Pa shalan. I ka ullë se kam punë për qark. Punë të mbarë. Sabi, a jenë kanë... A je kanë do njerë me Klevjon? Klevjon e njof vetëm për mes TikTokit, folim edhe telefonojmë, është njeri shumë i mirë, për shalojnë që është në TikTok, është edhe këto. Shkrinja të kesh, për njeri taj, për do të dyjarë me mënu se qa fletë, sepse përshka këtine meme, shejtonat, qës për në bojnë. Njof, ditë në kanë lunë vetë me lotë këta memet. Mësë hajti të sabi, shkën me mjetë suhata të këta, të këqitë. Onë i këdushi. Ku që më kam bo mu? Ka vdek shpirt kasma, ka marrë uragan. Ajte, luja, luja. Nik. Nik, apo futesh në gjest pak. Hum kurcina. O blaki. Klevisin e shave bukur. U, ti jaj, brënipi i dajes të madhë. A përshë sa inteligente unë jam i moj kajtë men. E një këdushi. Trujtu, zoti, faleminderit shumë për supportin, a. Ishola zoti, ti shtonë thank you. Një mësafer, okej. Okay. Hajde, shoto. Kush ka ty si lypet djeli? Sabi ku banonet se ha bern. Blaki, shejtan, sabi sa vjeqare je. Mosim pëtni për këto. Halo. Zinqir që në kënë qaf. Jo bra, është e kapne, ku ku për e ka dzejt cigaren? Është e kapne me blu. Cigare vëllë Winston blu pëpi. Si ku pëpi Malboro gotë për më dhamë kryt. Ma e për njerë dikush një cigare mu Malboro të kuqe. Apo në në isa në dreq. Raf. E po të për gjetër mini. Jo prom. Gje. Yeah. Ua, wow, mi kanë prish nervat. Që dë muj. Si akum flukit që 5 muj me TikTok. Mas një u futa. Arbejt s'los në kase. Ja i profitiroh li, ja im globus, këm punu në globus, në ashtë ta njev. Sabi, kur do marrë ka Zheneva, pyt njone. Jo, unë e thunë realitetin, e dhe një është mica, prej me je. U, Alpetit, fot që janë i blok që ti Alpetit. Blok, pite, bejas. Lejti po mungojnë shumë po. Jam e blokumë në gjithë kanë Zvicër, e dente, vetëm leqë të në shlenë kam jetë. A tje nuk përshkoj kura, disa pare të këmë shparitu ne, se në kasinu ja kaj shanonën. Las Vegas, sa vi i këtëm një ratë më kasinon. A gjithë të shkojmë shuj. Ne, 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 ne. Më kasinon e kumbyllojnë me libra. Buko fra, që shbën? Ha, ha, ha!
O să fie cuac, cuac, cuac. Tân, tân, tărărân, tân, tân, tărărân. Si budole. Vici budole lunga si në kur mu s'kom lujt. Të pash sot në Prishtin. Unë jam në Zvicër, o shoki. Qa tu në Prishtin? Po praj, njef një dhe jo. Që të pon këtë vina të libra, ha? Ose Lord of Ocean, edhe hea është të fort. Ho, ho, ho. Këse të libra pon, ha, ha, ha. Sa bukur është këpon, ha, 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 ha. A ju ka rronë arët, 5 libra. Sa ku margji kemi këtu mrana, vishë se nuk kalzojnë një shejtana. Kush s'ka lujt atë qëndoren? Kush lunë, le t'a bënë krejtë kështo? Po jo, se pranoni. Po mu, hani këdushi. A ki lujt njën ka sina? O s'ku bënë, kmak, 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 kmak. Pas Google më ka në ordë vëlla njëherë. Ma ka thuj, Alfredi, 5 libra. A t'ka në ordë, dhe? E, ti t'ko kështë një kumargjia? Unë nuk delë shë prejko. A ju më shku në listë të shajnë? Po. Ajde, luja, luja. Ha, mësa. Edhe kjo për lujka. Jo, ku marë qizë jam. Businessman, ooo. Oh. Ti në najkon, si ljev ka pak. Për të njësë në gjina kanë gjithë shumë për atë zatë. Unë në Liechtenstein i këmë fitu 25.000. Vëlla, unë në shkova i mura 2.000 franga, shkova në Liechtenstein, sa ty ka rrugel, grand casino, i 5 casino aty of, një unë tjetë. Shkova në rrugel, o fitova, isha masna i 3.000 plus, 5.000. Mas i shkuva të të, që shqip njën, të Grand Casino, vetëm hajka. A ke po që bënë automatik shto? Ja shtu njeri parë, vetëm... Që shtu vetëm veti, hama dhe mund, ka janonën. Ku qko njeri atje më nëzit që spret me shku, e keni parasish në kasino, kërse kur t'gjesh, edhe dësate rrugë prej berë, dësate gjysë rrugë prej berë, me... Më ta bashkë, ta shqem që 5 mujë singën. Edhe mos mi la paret, krejt këtu bre, 6500 franga, i bjen 6500 euro. Ma bo një sabi, shko asisht në bërpaku i qekat. Unë dyrek Mercedes time, ma këni pa dhe Mercedesin. Dyrek Mercedes time, po qita shma ka një klinë, qëto të që më ka prez dhe risat, ma këtë një klinë e kirin. Mercedes, direkt në kasino, ati në Basel, se në Zvicër isha, kështo si ashtë të blokume, në Basel është në granica aty në kasino. I mora, unë i mora këtë paret me veti, i mora njerë një franga, i futa mrena, keni parasysh, i hupa krejt, pashalojnë. Masi shkoha të kjere, i mora dhe një mishë tjetëre, keni parasysh, po ato i më këmë për qekat, për taksat, për krejt. E mora dhe një mishë tjetëre, i më shesha me ka 5, ma thonaj, se njerë në fillim me ka 2. A da ato i hongër, të isha ku për mu 2.000 franga, miken. I mora masalej, 2.000 franga, tu i më shumë me ka 10, kluk, kluk, kluk. Vishin free spin se krejt, po nuk gjujke, nuk japke dhe japke vetëm shpejt, po nëse prapi i hungër edhe ato. Deri në fond, edhe 2.000 tjerat. Adin që shku marrë të shpia të kajt. Masi ma bëjke eksi dashuri, sa i kështu si ashtu pare. Masi ma bëni, he, ka zëmja të qeka që i të pagu. Kja njësa unë të kajt. Kuku, pasha, koronim, krejt i këmu më kasim. Masi më blokoj edhe në Francë mu, e keni prasësht? Se vishë që aty e kom pasë mas një mundësi me lujtë. O, bo, bo, sa stresin e kom pasë me ta. U kom krejtë në 10 orë. Po e kena e 2500 tjera, se deri në fund, deri sa te kënë krejtë komplet, o në e lujtë. Sa bo dalë, sa kërët të këmërë në përkasinë. Në edhe nuk mujshë, nuk isha mjaftë. Njeri do të me kone knaqë që përshumë kër ti fiton 1.000 franga plus, e keni parasysh? Kërso në deri në fond deri sa s'kisha as cigare mu dëshë mu të ranu. As një mu, në zero isha.
E kisha dhe do të tjekër që a bësh aty në të lutëm, a mund që tu me këthoj të përvej edhe që të dhe të front të fundit. Kuku. Kjo u kumbeloj e mama obja. Që në ka gjithë beloja. E kushtë të tash nuk pluj mu. A marë capi capi. I ka nejnë atë, foqja blok që ti në capi. King. O liti dhe bishaj. Mos luj se e muslimane. Ua, ti njëherë që akum pa bo, shkova ma bo një nona jem. E nona jem është një nona që fale, ta keni parasysh. Masa nejna shkova në aeroport. Tash nona, hajte që kujmi dikon të apimi ka një kafe. E futa në kasino. U tra nu, sa gjina, këjta të rrugë ka pas. Unë e të e qumë unë në kasino. Pasha lojnë. Gjina t'ja nisi me kajt. Ma bëne me qika jam është haram. Së më isha me lujtë mësë njësë me lezet. Pasha lojnë. Sa bëja së të shpere? A jetë të lumo? Jo, vëllan kë lumo. Ta shajtë cënona knallë, që cënona ka njera din qalunë. Ato që shlijen bre rubelose, thirën ato. Ja blej ka njera nonës, ka njera, gëzohet. Ajo ka që veç ato që shlijen. Mërë do t'jeket të mas një shlijen. Po, dio me kësi gjona, shë i kene një dhe jo 100%, 100%. Sa në ko në klimo, dhe ja thunë drejtin isha masa ne, ja i kujtot para 2 muaj isha në Prishtin. Edhe masa ne ina tja filova, one e zdisha qa me bo, shkova në Tiran, mura taksin, 170 euro prej Tirane, shkova të plaza, ja kajta nonën aty. A masa ne që aty e vrejta, kur mund jetën të më së këbëllit. Unë kur që kënë kasino, i marrë ka 2 automater, një me des, një këto, një këto, mos më mullu kur shofër, se si dëroj datë ato më gacmin me. A ty me ka 2, këtu me ka 2, 2 me dhe, ty. Iken leket, adios amigos, smanin, unë e pranoj realitetin. Kur se tash kur mund jetën të më së këbëllit. Thoj që unë e bushkoja nej, knej, knej, bu e hanga lokumin. E kanë leket. E hongë këtë kasino. Ne, po tash nuk luj kur mu.